kopshtit. Shumë mirë, çdo gjë duket shumë bukur si hera parë për djalin tim, duket çdo gjë shumë bukur. Sërish në këtë shkollë, pasi kam ngelur shumë i kënaqur për dijet dhe edukimin që na kanë dhënë ato në këtë shkollë. Kushtet si u duken kushtet? Kushtet janë fantastike, janë kushte që nuk krahasohet me asnjë institucion tjetër në Shqipëri. Ambienteve tona. Aktualisht grupet janë nga tre paralele, të cilët janë të ndarë sipas grup moshave, duke filluar me grupin më të vogël 3 vjeçar, grupi 2-4 dhe parashkollori 5-6 vjeçar. Krahasiti të librave, i cili është për çdo fëmijë që bajiset, ne pasurojmë programin tonë mësimor dhe me orë të cilat zhvillohen në gjuhën angleze, kërcim dhe muzikë. Kushtet bashkohore që vi ofrojnë fëmijëve. Standardi i lartë i mësimdhënies duke përfshirë tullë teknologjinë dhe transparenca me të cilën e punojmë me prindrit bëjnë që gjithnjë më tepër të shtojnë kërkesat për regjistrim drejt kolegjit Turgut Ozar. Prindërit na kanë besuar më të shtrenjtën e tyre dhe ne për këtë të gjithë vogëlushëve i urojmë një vit të mbarë dhe suksese në rrugën e gjatë të dijes.